Ma të gjithëve mirë se vini tek duat të bëj të lumtur. Faleminderit që jeni me ne edhe sonte. Përshëndetje për publikun në studio që është gjithmonë shumë i ngrohtë dhe për ju që na ndiqni nga shtëpia. Ne kemi bërë këtë gjë për 3 sezone me radhë, vazhdoni ta bëni edhe në këtë sezon të 4 të programit, i cili mban të mbërthyer gjithë familjen. Faleminderit shumë për dashurinë e treguar, sidomos gjatë takimit tonë të parë në historitë tona të veçanta, të trishta, por gjithsesi frymëzuese për tërmetin që kemi rezervuar programit të parë. I kthehemi në normalitet tani për treguar edhe sonte dhe si çdo javë tjetër në këtë rrugtim tonin për 20 javësh, historitë tuaja, historitë të përditshmes tuaj, historitë jetës tuaj. Në programin duat bëjtë lumëtur, ne kemi zjedhur histori të cilat kanë në thelb varfërin, kanë në thelb vuajtjet, kanë në thelb kërkesën për ndim, vazhdimisht duke preferuar që t'i sjellim në vëmendjen e publikut, në mënyrë që ata që mundet, sa do pak të kontribuojnë, të solidarizohen, të mund të ndihmojnë raste të tilla. Por gjithashtu, ky është edhe programi që vë përball njerëz të thjeshtë, përball njëri tjetrit, kur problematikat nuk ka pse të jenë domosdo ekonomike, mund të jenë sociale, mund të jenë shpirtërore. Siç është rasti i historisë së parë që do trajtojmë sot. Është historia e një çifti, e një burri të dashuruar dikur shumë me gruan e tij, duke se gjithçka shkonte mirë para disa vitesh, derisa në një moment filluan problemet. Ata sot janë në një moment të ndryshëm të jetës së tyre. Historinë do ta tregojmë duke patur edhe protagonistin prezent, mirpresim Bledin. Bledi, mirë se vjen. Mirëmbrëma, faleminderit. Bledi që kemi në studio, ka zgjedhur programin ton dhe ne e falenderojmë për të dhënë një mesazh shumë të rëndësishëm njeriu më të shtrenjtë për të. Bledi ka zgjedhur duat të bëj të lumtur për t'i kërkuar falje gruas së tij Majlindës. Bledi, do ta tregojmë historinë ashtu siç ti e ke rrëfyer në program, pastaj her pas here un kam disa pyetje të cilat do t'i bëj dhe shpresoj të më përgjigjesh shumë sinqerisht. Bledia Nika që e kemi në studio është 34 vjeç, ka lindur dhe është rritur në Lezhë. Ka njohur atë që do të bëjë bashortja e tij, Majlindën, 15 vite më parë. Ai ishte 19 vjeç, ajo ishte 14 vjeç, pra ishin shumë të rinj. Bledi mban mend se dëgjoi zilin e telefonit dhe në ekran pa një numër të panjohur. E hapi, nga ana tjetër dëgjoi zërin e një vajze dhe na tregoi se ishte zëri më i ëmbël që kishte dëgjuar ndonjëherë. Majlinda e kishte formuar numrin e tij rastësisht. Ajo në atë kohë ishte nga një fshat i Florës, ishte ende në shkollë. Bledi mban mend se folën për ditë me radhë, por pak muaj më vonë Bledi shkoi ushtar në Vlorë. Ishte i lumtur sepse do të ishte më afër saj. Gjithsesi, gjatë gjithë kohës së ushtrisë, ata nuk patën mundësinë që takohen me njëri tjetrin sepse prindërit e Majlindës nuk i lanë. Bledi mbaroi ushtrinë pa i takuar vajzën. Dhe i nervozuar që ajo nuk gjeti mundësinë të dilte, vendosi t'i thoshte që ishte fejuar. Dhe kështu humbën komunikimin. Ajo e merrte vazhdimisht në telefon, ai nuk i përgjigjej dhe mbylli fare numrin. Bledi thotë se kjo ka qenë një periudhë që e kanë vuajtur të dy dhe ai për ta harruar iku në Greqi. Por nuk e ishte dot nga mendja. Një ditë vendosi ta merrte në telefon, i ra numrin e telefonit dhe u përgjigj ajo. Ishte shumë i lumtur që më në fund pra dëgjonte zërin dhe aty për aty mori vendimin që të kthehej në Shqipëri. Pas dy vitesh komunikim, caktuan më në fund një ditë takimi. Bledi shkoi në Vlorë, mezi e gjeti shtëpinë e saj, dhe kur mbriti në obor, përpara i doli babai i Majlindës. Ju desh bënte një bisedë të gjatë me të, në mënyrë që ai ta lejonte ta takonte të bien vetëm 30 minuta. Por, si çdo takim me së dashuruarish, 30 minuta Bledi të duken vetëm 30 sekonda. Mban mend se atë natë qëndroi në mal se nuk ishte ku të flinte, qëndroi gjithë natën zgjuar në pyll me shpresën se të nesërmen do të mund të takonte përsëri Majlindën. Ajo pastaj i dërgoi një letër me të vllajën ku i tha se nuk e linin prindrit që të dilte. Megjithatë, ai ju afrua shtëpisë e takoi përsëri. Dhe në bisedën e dytë ajo pranoi se gjatë kohës që Bledi kishte mbyllur numrin, ajo kishte folur me dikë tjetër. Ai ja fali. I tha se e donte edhe kështu. Në atë kohë ka nisur telefonatat në programin e famshëm të Top Albanias, një këngë për ty, dhe kënga e tyre preferuar ishte Trishtimi nga Yjet e Panjohur dhe Aurora, Largë e Ti,
Ai e kuptoi që donte vajzën me zërin e ëmbël dhe vendosi të kërkonte dorën. Kërkonit këngë të një këngë për ty atëherë, sa çuditshme është jeta. Mund të kem qenë unë që mund të kem prezantuar në atë kohë. Kjo është kënga Largje ti nga Aurora për Bledin dhe Majlinën dhe ja ku jemi mbas 15 vitesh këtu në Top Channel. Shumë faleminderit. Atëherë, ke takuar më në fund babain e saj dhe jeni fejuar, 6 muaj më pas jeni martuar. Prindrit e saj, kanë qenë dakord për këtë lidhje që në fillim apo jo? Pse? Nga largësia, ishim largë, ato shpranojnë që shkon të largë vajza, pastaj unë i lash dy rrugë, o do ma jepni, ose do e marë. O do ma jepni, o do ma jepni, do me thënë, rrugët e tua. Se qërë plani kishën që ofse nuk do t'a jepnin, do t'a merje, do t'a rëmbeje, do iknit? Po. Ishte dakord Majlinda në atë kohë? Po. Ishte dakord? Ishte në vendosë. Gjithsesi ato ranë dakord më në fund, apo ja? Ma në fund, po. Më në fund, po. U martuat, pas martesës, nisën gjelozit. A je provokon të shpesh dhe vuan të më shumë sa jo. Me prindrit e ti nuk shkon të mirë pas i shdo gjithë do të merë të leje. U bën prindrit dhe Bledi vendosit të ndahe nga prindrit. Majlinda e dërgoj në Vlorë, tek familja e saj, ndërsa Bledi gjeti punë në Sarandë. Pastaj, kur mundi të merë të shpi me qëra, mori dhe Majlinda me djalin. Pra, ti u largove, Majlinda shkoj në Vlorë, ti në Sarandë. Do me thënë, kishit 2-3 orë largësi nga njëri tjetëri. Nuk ta kohë që zdo ditë besoj? Ja, ja. Ja. Këtu ka njësur gjelozit, kur ishit largë njëri tjetërit? Ja, gjelozit kanë njësu që nga Saranda, pas të e kur erdi edhe në Sarandë. Kur erdi në Sarandë? Se qëfar ndodhi në Sarandë? Po, filloj punë një lokal, loksos, dhe përdo një kompleks turistik. Po? Edhe aty fillon pas të e gjelozit, jo pëse i flet ti, jo pëse i flet atit. Edhe e ma thanë shkurt, po s'do që ti flas ti jet atit, me baj në shpi. Po. Po ndërko ju, gjëndjen tua ekonomike, nuk e kishit ashtë favosh me saj që mos punon të Majlinda, apo jo? Sepse, ajo vërtet filloj punë kamarjere dhe ti u bërë gjeloz, por, ti ke patur gjithashtu probleme me bigjozin. Ti në atë ko punoje? Po. Punoje, qëfar punë e bëje? Unë punoj në ndërtim. Në ndërtim. Pra ti punoje në ndërtim. Majlinda punon të kamarjere në kompleksin turistik. Po. Dhe parat i lije në bigjoz. Sa ko? Shumë. Shumë. Sa ko ka vazhduar kjo? Bigjozi ka vazhduar rreth 1-2 vjet. 2 vjet? 2 vjet. Pastaj ndërpreva. Dhe përveç bigjozit, pra Majlinda kishte në shtëpi një bashkëshort që luante në bigjoz parat që ai dhe ajo fitonte, dhe ti gjithashtu bëheshe gjelos. Dhe këtu fillove të ushtrosh dhe unda i saj. E mbanë në momentin e parë, kër e ke goditur për herë të parë? Jo, se me mbajnë bëndë që isha, kisha pyrë që i këverë dhe e kam goditë shpi, të nesë. Atër pastaj e doli dhe i ku poshtë dhe... Ishte me gjithë vlajtë, që mora edhe vlajnë e sajtë. Edhe aty më të rëndëco, pastaj edhe më erdi policia me mori dhe... Atër që ta kuptojmë... Qëfar të shtyu ty të ushtroj e dhunda i saj? Po thjesht i thash që s'pëhap telefonin, e mire telefonin, s'pëhap të telefonin, unë dhe kisha pjerë, isha një periull që kisha mbetur dhe pak pa punë, dhe më thanë, edhe bëhe shamara këtë, pëse unë isha shpia, jo s'pëhap të telefonin, dhe nga... Ti ishe në shpia, jo s'pëhap të telefonin? Ndërko ajo s'përgjigje do të si ishte në punë dhe s... Ajo s'përgjigje do të si ishte në punë? Ti i nevrikosur, i rënduar dhe nga gjendja alkoholit, ajo vjen në shtëpi dhe e godet. Si s'pe hap telefone, godita një plëm, një dash. Kjo ka qenë hera e parë që ke ushtruar dhunda i saj? Po. Po. Dhe ajo, mbas këti episodi, vendosë të bëjt denoncim. Shko në polici, bën denoncimin, dhe e tërheq. Për dy sa? Për dy orë. U pendua. Pse e tërheqi? Atë nuk e di, sinqerisht. Ndërko ju ishet edhe prinder, apo ja? Ishet bërë prinder? Po, po, isha e prinder një djali. Prinder një djali. Sa vjeq ishte djali? 3 vjeq. 3 vjeq. Ok.
Okej. A ju kthehet në shtëpi? Po. Ndërkohë, ikën nga Saranda dhe kthehen në Lezhë. Merrni shtëpi me qira, vendosin të nisin çdo gjë nga e para. Lind fëmia i dytë, një tjetër djalë. Nga gjendja e keq ekonomike, Bledi vendos të largohet në Malë të Zi vetëm me 20 euro në xhep. Në Malë të Zi gjeti punë dhe ky ka qenë momenti kur fillove të çosh lek në shtëpi. Gjatë sezonit verore mori Majlindën dhe dy djemt në Ulqin, por Majlinda nisi sërish punë dhe ti u bëre sërish xhelos. Sërish kamariere? Jo. Jo. Kuzhin. Në kuzhin. Edhe në kuzhin xhelos. Xhelozia është një ndjenjë që ti nuk e kontrollon dot, Bledi? A ka qenë ajo korrekte me ty në martes? Urdha? Ka qenë korrekte me ty në martes? Shumë. E kam fjallën, ke patur arsye që të bëhesh xheloz? Jo, pavarësisht kishte disa momente që provokonte, por jo që arsye që të bëhesh. Të provokonte? Gjatë kohës që keni qenë ulqin, çdo moment vetëm zieshit, Bledi thotë se ishte larg fëmijëve, punonte 14 orë në ditë për 350 euro në muaj. Pas sezonit të verës kthehej në Lezhë. Një ditë Bledi lexon një mesazh në telefonin e saj. Pa e ditur çfarë ishte mesazhi, tërbohet, shkon direkt tek ajo dhe i verbuar nga xhelozia ushtron dhunë përsëri. Çfarë kishte të shkruar ky mesazh? Jo, ma është një lapsu, sepse aji mesaj me vjen mua. Shkoja unë e mërë të punë atë dhe të pëstaj një konflikt që kisha me kushërin e sajtë. Që aji më tha që atë që desha të bëja, e bëra. Dhe me ndohet nga që kisha si ortak, dhe më tha në punë, unë pa gjithë shka nga aji dhe iku. Dhe aty në thash, me ndohet që aji ma ka bërë këte, bashkë me këte fajtësoba dhe këte bashkë pëstaj që... E bërë, tha me nimin e kushërisë, dhe më thënë, dhe ishte një mesaj në Facebook, aji që... Aty kam... Nuk e kam bajt do të vetën më, dhe... Vajta për ta marrë të puna, dhe aty pas ta i përtita. Një ko që nuk e kërkoja se pse o bërë e këta, pse ashtu, se... Po ti isha thënë, do ishte ma mirë gjendë. Edhe ishte që ditë se pse. Sepse si ishte... Gjelozi. Po ishte ma shumë... Ishte kesh kuptim? Inat, po. Inat? Inat, se pse ma bërë e këtë dhe më thënë që ishën... Dhe aty ushtrove dhunë... Ortak në një biznes, një punë. E kuptoj, ushtrove dhunë në... Makinë. Unën e saj? Në makinë. Makinë tim. Në makinë. Pastaj ajo zbriti në tokë dhe... Iku. Iku... Del para një makinë dhe... Bëndë rëndësimin polici, po në rëndësimin. Del para një makinë dhe? E merë një makinë dhe e qënë Ulqin, që ishëm lërë nga Ulqin. E qënë Ulqin. Po. Iku nga ti. Po. Ky është rasti dytë kur ke ushtruar dhunda e saj. Dhe i fundit. Dhe i fundit. Sa ko ka kaluar nga kjo rast? Nga gushti. Gushti. Nga gushti. Pra kanë kaluar rreth 6 muaj. I penduar apo ja? Gjithsesi, Majlinda u këthyja. Të denoncoj më? Me denoncoj, po. Denoncoj sërish? Po, di, po. Edhe sërish të rojë që denoncimin? Të nesër. Të nesër, men. Gjatë kohës kër ajo bëri denoncimin, dhe në momentin që të rojë që denoncimin, ju komunikone me njëri tjetërin? Jo. Jo. Pra vetë ajo... Vëtë në gjëkatë, të më thonë, kemi komunikuar, që me tha, kam tërheqër hatëri i fëmive. Asgjë më shumë s'kemi komunikuar, pas të i rrëth 2-3 muaj, kemi ndenjur duke komunikuar, duke ashtu e kuptoj edhe ajo që pse kisha bërë, dhe më thënë, jemi shëshuar paksa, po jo dhe aqë. Jo dhe aqë. Ka besi, po jo dhe aqë, si kur e ka pasur për para. Kur u këthyje në shtëpi? Ajo në shtëpi kam, e amonë që kam ikur pas të i. Ke ikur ti? Sa ko ke që ke ikur? Unë i ka se punoja në një plajsh, në verë, ishte koha plajsh, i ka dhe qëndrova në plajsh. Atje kam një lomë që rria, edhe shkoja të koja gjithë ditë, mora dhe maman time, që të rinjte me fmitë dhe me nusër aty,
sepse ditën ajo ishte në punë, vetëm edhe vendosa që të ikë në Shqipëri të marrë njëri djalë, edhe që lash edhe punën nga plazhi, edhe rria gjithë ditën me djalë, domethënë që mundohesha ta afroja, domethënë më shumë nuk është normale, por kam përdor edhe fëmijët për ashtu për ta afruar. Përdor edhe fëmijët për të afruar me të. Në çfarë formë përdor e fëmijët? Sfor që vajta i mora në Shqipëri, sepse ato i lijet e nana kur ishin në sezon të verës, dhe i mora ato edhe ajo, pastaj vinte të fëmijët. Vinte sepse normal do të akon të fëmijët edhe. Fëmijët edhe... Sa vjeç janë fëmijët tani? I madhi është 9 bën tani, kurse i vogli është 5. A kanë kuptuar ata që mes prindërve ka diçka që nuk shkon? Jo. Jo? Jo. Mes tyre, do të thënë në sytë të tyre ju silleni normalisht? Krejt normal. Çfarë marrëdhënie keni aktualisht ju me njëri tjetrin, ti dhe Majlinda? Janë shëshuar që këtë tani jetojmë me njëri tjetrin. Me do e di, edhe e dua, po prap e ka të mosbesimin, sepse sa herë që nervozohem diçka, lidhje me punën, jo me familjen, shmanget dhe ka frikë. Ka frikë nga ti? A e po jeton me njëri nga i cili ka frikë? Ka momente ka frikë, por jo që... Shko, nuk është për t'i vënë faj, e? Eh? Nuk është për t'i vënë faj, them. Normal, e kuptoj, shumë. Jam unë ai që... Ledi, kur ka ardhur kjo histori në program? Ë? Urdhva? Kur ka ardhur kjo histori në program, kur mua më ka treguar gazetaria jo, shumë pikë pyetje ngren, ëh? Shumë pikë pyetje ngren. Sidomos për një grua, për një nën. Dhe unë kam një stav vetëm me vajza dhe po i pyesja që realisht a duhet që neve ta trajtojmë të histori, do me thënë, a duhet që ne t'i japim hapësirë televizive një burri që ka dhunuar gruan? Sepse dhuna është e pajustifikueshme në çdo rast. Nuk gjej arsye pse duhet të dhunosh nënën e fëmijëve tu. Nuk gjej arsye pse duhet të dhunosh gruan që ke dashuruar, ashtu siç nuk gjej arsye pse duhet të dhunosh këdo. Megjithatë, ne programin ton e kemi përtej inatit, përtej urrejtjes, përtej t'ja tregoj vendin atij ose asaj. E kemi pak më tutje, e kemi tek një moment më hynor siç është falja. Dhe unë mendoj që të gjithë kanë të drejtë të kërkojnë falje. Se çfarë bën pala tjetër pastaj? Është për të parë, për të respektuar, për të vlerësuar, për të respektuar mbi të gjitha, sepse secili vendos vetë për jetën e vet. Normal. Jemi njerëz të ndryshëm, dikush toleron, dikush jo, secili di limitet e veta, secili e di vetë se ku i pikon çatia në shtëpinë e tij. Dhe thash, do t'i jap mundësinë këtij njeriu të penduar, sepse është gjithsesi një gjë shumë pozitive që ti ke reflektuar dhe je penduar të kërkoj falje. Unë nuk e di se si e ka pritur Majlinda, nuk e kam parë momentin kur ja ka dhënë ftesën për në program. Nuk e di nëse do të vi sot këtu, nuk e di se si do të reagoj kur të shoh. Dua thjesht të jem e qartë dhe transparente për publikun se jo vetëm nuk kemi një program që po promovojmë dhunën, përkundrazi. Jemi një program që duam të luftojmë fenomene të tilla, sidomos në një Shqipëri me kaq shumë probleme sociale si kjo e jona, dhe duam gjithashtu që të nxjerrim në pa gjithsesi, edhe në rrethanat si kjo e jotja, një vlerë siç është pendesa dhe kërkesa e faljes. Kështu që dua ta bëja të qartë për publikun, shoj momentin kur i kemi dhënë ftesës për të ardhur në program Majlindës. Përshëndetje Arbana, ndodhem në Ulqin dhe kam ardhur për t'i dorëzuar ftesën Majlindës, po nisem më një herë që ta kërkoj. Si jeni? Përshëndetje. Mirë, faleminderit, si jeni ju? Unë kam ardhur sepse kam një ftesë për ty nga Arbana Osmani për të qenë pjesë e dhuat të të bëj të lumtur këtë të shtunë. Po të jap ftesën. Kjo është për ty. Ta lexojmë bashkë, po.
Arbana Osmani nga duat të të bëjtë të lumtur, ka kënaqësinë të juftoj në programin e kësaj të shtune, prania juaj do të ishte një surprizë e bukur për ne dhe për publikun. U faleminderit. Është momenti të zbulojmë nëse Majlinda ka pranuar që të vinë në studio apo jo. Do rrim në qetësi, ja? Do të rrim në qetësi, është ajo që do të vendos nëse dëshiron që të flasë, nëse dëshiron që të komunikojë. Kristina? Po, Arbana, Majlinda e ka pranuar ftesën. Shumë. Mirë se vjen Majlinda. Mirë mbrëma, faleminderit që ke ardhur. Faleminderit juve për ftesën. Të ftoj të ulesh, si e? Faleminderit. Mirë, rrugë e gjatë, ë? Rrugë e gjatë, po. Emocionet më dhaja. Emocionet të mëdhaja. Si janë ndjemt? Mirë. Mirë? Mirë. Qa moshe kanë ata tani? 5 vjeç edhe 8 vjeç. Okej. Okay. Janë çuna që janë shumë të lidhur me mamin? Po, edhe pak me nazën dhe një natë të mbrapa, se sonin. Me nazën për një natë të mbrapa? Stonin. Okej, okay, atëherë, nuk po humbasim kohë. Menina, ke parë programin. Po. E di se si funksionon. Po. Nga ana tjetër e atij zarfi që ti ke përballë, është dikush për ty. Po. Duke të falënderuar për ftesën që ti ke pranuar që të vish në program, dua të ndihesh tërësisht e lirë të më thuash nëse pasi ta hapim zarfin ta shikojmë se kush është, dëshiron që të flasësh apo jo. Nëse jo, nuk ka asnjë problem. Nëse po, do ta dëgjojmë. Okej? Okay? Okej. Okay. E shojmë? Jemi gati? E shojmë. E shojmë. Kush është? Burri. Pse mendon se ka ardhur këtu? Nuk e di. Do të dëgjojmë? Ta dëgjojmë. Po. Forca bletin. Përshëndetje, zemra. E di, kam gabuar shumë. Dhe rënd. Nuk e merë, e di që nuk e merita e sfarjen të ndër. Thjesht duhet të thëmë që... Me falë. Dhe jam pënduar shumë. Shumë e rëndë për ty. Çfarë po mendon, Majlinda? Çfarë po mendoj? Unë përderisa ja kam dhënë një mundësi që i kam thënë të fundit. Sa herë kemi biseduar. Sa do pak. Jo plotësisht, jo tamam e kam falë. Pak për hatër të fëmijëve. E di. E di sepse unë kam folur gjatë edhe... Këtë më ka thënë që... Ti ke pranuar të kthehesh për hatër të fëmijëve. Po. Ke falur dhunën për hatër të fëmijëve. Dhe gjithashtu që je shumë e friksuar. Jo, si jam e friksuar. Ledi na tha. Ledi tha ajo më ka frik. Po, a, për atë punë, po. Po. Në moment që ai nervozohet të normal e kam frik. Kam frik, na njëherë, duket si kur pendohem, mos kam bërga bim që kam dhe në këtë mundësi. Sepse nuk jam vetëm unë që i ka ndodhur kjo gjë, ka shumë femra shqiptare u ndodhin këto gjëra. Kam frikë se mos në një moment shkon edhe më keq, bëhen gjërat edhe më keq. Sa herë ka ushtruar dhunë ndaj teje?
Në fillim gjëra të lehtë të vogla ishin, po ke rënda që ndodhi tani, domethënë. Si ishte rënda? Ishte... Në mori gjëja që të më çonte në shtëpi. Dhe më çoj diku në pyll që më dhënoi vend shumë rënd. Edhe kur them, mendoj se kur mundova të më thënë që i ka prej duarve ti, a thash nëse do të kisha ndenjur atje më shumë. Nështë atë sot së do të isha këtu. Sa herë ka ushtruar dhunë ndaj teje? Në fillim gjëra të lehtë të vogla ishin, po ke rënda që ndodhi tani, domethënë. Si ishte rënda? Ishte... Në mori gjëja që të më çonte në shtëpi. Dhe më çoj diku në pyll që më dhënoi vend shumë rënd. Edhe kur them, mendoj se kur mundova të më thënë që i ka prej duarve ti, a thash nëse do të kisha ndenjur atje më shumë. Nështë atë sot së do të isha këtu. Bledi, që ndjesie të kryon të dëgjosh gruan tënde që thotë ndoshta nuk do të kisha qenë këtu sot, po të kisha ndenjur akoma, nëse nuk do kishte shpëtuar prej teje? Nuk e ndjes vetë që ndjesie, ndjej që s'ka që. Qëfar të shtyu të adhunosh kaq shumë njëri? Unë e thashti qëfar më shtyu. Inati? Aja kam të reguar, edhe e sajtë aja di shumë një arsyen. Pa, Lidi... Këtë rallë nuk ishte për shkak gjelozie, ishte thjesht një po pra. Mese që më erdhi në telefon. Edhe. Nëse do të më kishte zënë me dikë tjetër, ja bëj halal, por ishte për një diçka që s'duaj asë në bërtiste, jo të më ushtronë të dhunë. Për diçka pa lidhje. Ti e denoncove. Pa. Qëfar të shtyu të tërheqësh denoncimin? Vetëm fëmijët, mendimin që fëmijët e mia kanë babin në burg. Të fëmijët e tuaj kanë mamin e dhënuar. Për hatër të fëmijëve bëhet... Për hatër të fëmijëve. Për hatër të fëmijëve bëhet çdo gjë, çdo dhe sakrifica. Kur për hatër të fëmijëve mundesh me dhënë edhe jetën... Po ti po e jep jetën. A je lumtur në jetën tënde? E lumtur. Jam e lumtur që kam dy fëmijë. Po si grua? Jo. A ke menduar ndonjëherë ndarjen? Në ato momente që ndodhi ajo ndarjen, për disa ditë radhë ndarjen, do të thënë mendoja. Por prindrit e tu? Nuk din gjë, prej këti emisioni të të marrë në vesh.
Emisioni do mbaroj ti do shkosh në shpi. Po. Çfarë do ndodh në shpinë tuaj? Se di. Unë kam biseduar shumë herë me kët. Në një moment duket sikur e kam harruar, po. Nuk e harroj dot. Nuk është diçka e vogël, një shpull. Shuplak. Për atë skena unë i kam parë vetëm në filma. Pse nuk e kërkuar ndim? Ndim ku? Te prindrit, te shoqatat. Te prindrit nuk kam dashur t'i shqetësoj, te shoqatat nuk e di. A keni biseduar pastaj? Jeni ulur si burr dhe grua për të folur qetësisht me njëri tjetrin? Po kemi biseduar, thash kemi biseduar këto gjëra. Po prap vjen një moment që mua ajo sken kthehet. Kthehet filmi mbrapa. Dhe nuk e harron dot. Dhe nuk e harroj dot. Ky do shumë kohë që unë të harroj atë që kam përjetuar. Duhet shumë punë për Bledin që unë të harroj. Më të gjithë dhe harrosh kur, po. Besoj që do duhet shumë punë që ta falësh, ta besosh. Po, ta falë plotësisht, po. Edhe ta besoj, ta mamë, plotësisht që... Fëmijët, janë në djenit e zënë ka vetuaja? Ja, por kur ndodhi ajo, fëmijët ishin të vjera dhe vjeri. Dhe ky shkoj mori, do është edhe për të më qetësuar mua të takoja fëmijët. Djali më ka parë të mërzitur, djali më ka parë të mërzitur, e kur është kthyer përsëri te vjera dhe vjerit tonte, me se s'bën të vinte të rrinte me ne. Ka thoshte nuk dua lotra, nuk dua asnjë gjë, dua vetëm të rri me mamin edhe me babin, me të dy bashkë e cilësonte, jo vetëm me mamin, vetëm me babin, po me të dy bashkë. Diçka e ka parandier edhe ai, po tamam si kupton gjërat është i vogël. Qa rëmë ndonë, Bledi, kur dë gjënë rëfimin e Majlindës? Nuk e di, as vetë shpëndë më ndëmë për para. E di që kisha një diamant në dorë, dhe po me ikte, pa e kuptuar. Nuk di, as vetë shpëndë më ndëmë të për vete. E di që jemi rritur bashkë, thuj që ajo ka kënë pa mbushur 14, nësë nga boshë. Unë akoma pa mbushur 18. Dhe të një mbas 15-16 vitesh, ndodhin gjëra tila është e pa falu, e pa falshme, e di, këta e kuptaj shumë një. Nuk e di. Qëfar garancije ka Majlinda që nuk do ndodhin prapë? Ajo di shumë një që i kam thënë që s'kama të gjithë, s'kama as të përtitur ajo e gjera tjera. Që një qip që s'merët vesh për fjalë, është e koqë dhe e gjera tjera të merët vesh. Prindrit e tu, Bledi, janë djeni të zënkave tuaja, të dhunës ushtruar? Qëfar të kanë thënë ata? Nuk është që kam biseduar shumë, jeshtë mamaja më ka thënë qështë. Ke bërga bime nuk. Kur të ka thënë në i herë, thote, me linda jo, për të shka, qështë. Asë një jeshtë më ka thënë që jo, në një gjatë që i kam kërkuar. Dersa edhe unazës dhe martesis. E ke shqitur? E ke shqitur sepse ke luajtur në bëgjës? Pa. Më jep një arsyja. Po jo fëmijët, se fëmijët e një është një arsyja që unë nuk e kuptoj. Më jep një arsyja se kjo grua
duhet të kthehet me ty? Sepse e dua më shumë se diçka të bërt. Nuk besoj që ka ndonjë arsye më të madhe se dashuria. A mjafton? Duhet shumë, unë thash. Bledi duhet të punoj shumë në lidhje me këtë, që unë ta besoj tamam. Më fal Albana. Anile, mos më fal, thjesht më jep mundësi që ti të ndaj pranë, që ta vërtetoj me kohë. Nuk e më ima që kam qenë përpara. Këtë e kam thënë shumë veta. Thjesht më qëndroja pranë. Asë gjemë atë. Që marrë dhe ne keni ju tani? Mardhënje që mardhënje. Burë e grua, po. Si ke vyqën para asaj. Sështë. Sështë mu. Ja, sështë. Unë nuk dua që ti të intimidohesh nga publiku, nga fakti që jeni në televizion, nga fakti që ju shohin shumë njerëz, edhe të mos shprehesh këti burri, këti njeriu që ke përballë, gjithë zhgënjimin tënd. Sepse je zhgënjur gjithë vuajtjen tënde, sepse ke vuajtur vrajën tënde shpirtërore dhe gjithë pasigurinë që ti ke për të vazhduar një jetë me këtë njeri. Kam shumë frikë vetë dhe kam qenë e ndërgjeshme kur e kemi pranuar këtë histori që nuk do doja kurrë që programi pasi të përfundoi këtu të përkeqësoj gjërat për ty. Po nga ana tjetër, shpresoj shumë që Bledi, duke u vënë përpara syrit publikut dhe përpara përgjegjësisë morale, përpara publikut dhe përpara gjithë njerëzve që e shohin, përpara prindërve tu, nuk do guxoj më ta përsërisi dhe kam zgjedhur të besoj këtë të dytën dhe prandaj doja që kjo histori të bëhej në program. Por unë shikoj që ti je prapë shumë e pasigurt. Unë e lërsoj edhe faktin që ky ka ardhë këtu për të më kërkuar falje. Se kjo është një gjë e vogël. Absolutisht. Në një vend si Shqipëria ku gjykohet çdo njeri që del në televizion, pa. Sepse janë gati ata lubitë e internetit për të dhënë mendimet e tyre të vujara. Nuk intereson në... kjo gjë, po... Thash, vlerësoj shumë faktin. Me Bledin e kemi diskutuar disa herë. Jo një herë, me mira herë, që jo vetëm të më preki fijen e flokut. Bledi e di shumë mirë, por edhe të më gënjej për gjërë më të vogël. Unë si a falë, atëherë maron çdo gjë, Bledi e di. Po jo për këtë gënjeshtë. Nuk po them se gabime kam bërë edhe unë, kam gabuar edhe unë. Qa gabimi ke bërë ti pashë sot? Por prapë kam hequr dorë. Cili është gabimi që ke bërë ti? Njerëz jemi dhe gabojmë. Prap, kur kam thënë më falë, kam mbaruar ajo punë, po... Cilat janë kushtet e tua për të rikthyer? Ne të rikthyer jemi, por që të marrdhënia të jetë ashtu si para kësaj do vije. Unë s'dua vetëm të më gënjej, dhe nuk dua të më preki më me dorë. Njërë gënjeshtërës prapë, po kjo e të më preki me dorë për mua tani është... është e rëndë. është... Sepse unë atë skenë e shofë edhe në ndërë. Modele edhe në ndërë. Ju keni dy djem, fëmijët tuaj do rriten. Pyetjen e kam për të dy. Po. Dhe do ta mësojnë historinë. Edhe sikur mos doni ju t'i tregoni. Fëmijët janë aq të zgjuar sa që kuptojnë çdo dinamik mes prindërve. Po besoni. Çfarë do thon ata
Bledi, çfarë do thonë ata për ty? Gjithçka mund të thonë. Gjithçka. Çfarë do thonë ata për ty? Majlinda. Gjëja e parë do thonë pse e ke fal. Nuk e thonë vetëm të mjetë. A thotë çdo fëmijë në fund fundit. Do thotë pse je akoma me babin. Pra nuk do thonë faleminderit që ndonjë me neve, që ndonjë me babin prej nesh. Shiko, historia juaj është shumë komplekse. Unë mendoj që juve të dy ju duhet shumë kohë të bisedoni me njëri tjetrin, të flisni me njëri tjetrin, të ndërtoni gjërat shumë ngadalë. Gjykoj që ndoshta Bledi, unë nuk e di se nga të vjen, nga të buron ty inati, mllëfi, urrejtja, po ndoshta ke nevojë për ndihmë edhe ti, mund të kesh problemet e tua psikologjike, ke nevojë për terapi, nuk është turp të kërkosh ndihmë kur e ndjen që je keq. Nuk mund të shfrysh mbi personin që do, nuk mundesh. Është vërtet. Qoftë kjo gruaja, qofshin këta fëmijët, thuna është e patolerueshme. Unë nuk e di se çfarë do bëj kjo grua me ty, por dua që në momentin e parë që do të ndihesh e kërcënuar, të lutem, të telefonosh, të kërkosh ndihmë. Mos i mbash për brenda. Çfarë do bësh? Unë thashë Arbana, unë ja kam dhënë ati një mundësi. Përderi sa jam akoma me të sot, jetojmë bashk, a je ka një mundësi, a je ta një atë mundësi, duhet ta shfrytëzoj, që unë ta falë plotësisht. A mund t'i premtosh sa gruaja në televizion kombëtar Bledi që nuk do t'a dhunosh më kur? Këtë ja kam premtuar me kohë dhe ja premtoj akoma dhe këtu. Për para miliona shqiptarve. Për para gjithve. Qofse je burë. Para gjithve, normal. Mundohem të jemi burë që burë është... U këtë zdoj për ka si fije floku me, për sa tjetë me mua. Në falë atë bala, nuk dojë prek fije floku, jo për të ledhatuar, normal që dojë prek fije floku. Ma mërë mëndja që do të ledhatosh, minimumi është të ledhatosh. Por për gjëra tjera së bajt fjarë që unë e... Ajo vërtet ka vojtur shumë, edhe unë e këte, por edhe unë jo që nuk kam vojtur pak, kam vojtur edhe kuma më shumë unë nga gabimet e mija, që i fërnjë e fjalla. Pa tjetër, unë besoj që edhe një njëri dhunë shumë ka vojtit e veta dhe prandaj zjedhë që në një forma por një tjetër t'i shfryt dikuj tjetër, po ajo s'ka asë një faj. Nuk është dhuna përgjigja. Zjedhë e në fajt e mija dhe... Nuk është dhuna përgjigja. Majlinda, do që ta heqë ekranin? Çfarë do bësh? Po. Po, e heqë. Do të marrë në telefon. Do të marrë në telefon vazhdimisht. Faleminderit. Shpresoj që gjërat të shkojnë sa më mirë për ty në jetën tënde. Çfarë do që ti vendosë për jetën tënde? Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Jemi sërish të bërë
bashku me dua të të bëj të lumtur tani për treguar një histori shumë të veçantë, një vajze shumë simpatike, e cila ka arritur që të kaloj, të superoj aftësitë e saj të veçanta. Do ta sjellin në këtë studio motra dhe vëllai. Do të mirpresim Arditin dhe Kaltrën. Mirë se vjen, si e? Mirë, si Ardit, mirë se vjen. E jani, kënaqësi që ju kam në studio. Arditi edhe Kaltra janë tek dua të bëj të lumtur sot për të bërë të lumtur motërzën e tyre, Inën. Do të tregojmë historinë e Inës, ndoshta disa prej jush e njohin, sa ajo nuk është krejt e panjohur. Ina ka lindur në Fier në vitin 1988. Fëmija i parë i familjes Toska. Fëmija mama Elvirës dhe babi Turit, të cilët e pritën me gëzim të madh, i kemi në studio. Shtatzania ishte e mbarë, lindja gjithashtu, emocionet e prindërve kur pan të voglushën e tyre ishin të papërshkrueshme. Kanë kaluar 3 ditë në atë konë maternitet. Ditën që do dilnin, Ina pati temperaturë. Për mjekët ishte e pashpjegueshme. Temperatura ishte shumë e lartë dhe nuk ulej. Prindit e saj u shqetësuan shumë, ishin të rinë atë kohë, pa përgatitur për këtë situatë dhe naturisht u friksuan. Ju desh të rinin për një muaj në spital me vajzën në kujdesin e mjekve dhe të medikamenteve. Kur doli nga spitali, Ina qante pa pushim dhe kishte dhimbje veshësh. Sa më shumë kohë kalonte, prindrit e kuptonin se funksionet e saj jetësore nuk ishin si të fëmijëve të tjerë, si të foshnjave të tjera. Ndërkohë që koha kalonte, ajo rritej, mirë po nuk fliste dhe nuk ecte. Nuk arrinte të qëndronte as ulur dhe nuk e mbante dot kokën drejt. Vunëre gjithashtu se Ina reagonte vetëm ndaj zhurmave të mëdha dhe jo ndaj zërave që dëgjonte në shtëpi. Kur panë se e vogla nuk ishte përmirësime, babi Turi dhe mami Elvira e sollën Inën në Tiranë për një konsult. Edhe pas vizitës, mjekët nuk arritën dot ta përcaktonin se nga se vuante vajza. Nuk ju dhan as shpresa se gjendja e saj do të ndryshonte, dhe të gjendur në të situatë, prindrit luteshin për një mrekulli. Kur Ina u bë 3 vjeç, u shtua me një motër dhe pastaj një vit më pas me vlla. Prindrit çdo veri çonin fëmijët në plazh, duke qenë se pranë detit Ina reagonte mirë. Ka qenë pikërisht pranë detit dita kur Ina për herë të parë hodhi hapat e parë. Ishte 5 vjeç. Për prindrit nuk kishte emocion më të madh. Nuk ju besonin syve. Menduan se më në fund mrekullia ndodhi. Duke mos ditur se nga se vuante e bia, ata nuk e dinin se si do të ishte ecuria e saj dhe çdo përparësi që ajo bënte për ta ishte shpresë. Atë ditë Ina bëri disa hapa, pastaj u rrëzua por nuk qau. Ajo që qau ishte mami Elvira, që e çonte çdo ditë në kopësh duke e mbajtur në krah, edhe kur ishte shtatzan, pa u lodhur, vetëm që ajo të kishte një jetë si fëmijëve të tjerë. Në muajt në vijim, Ina eci sërish. Duke si kur domë të arifiton të kohën e humbur, duke si kur nuk ishte më kohë që të pushonte. Po përjeton të një ndjesi të re, nuk domë të që t'ja dinte për vragat në këmbët e njoma që vriteshin. Shpesh nuk arrinte ta kontrollonte për një kohë të gjatë ekuilibrin dhe binte. Pas këti gëzimi, ajo që prindrit prisnin, ishte që Ina të fillon të fliste. Ishin të jetur, dorin dëgjonin fjalet mami, babi. Kur vajza u bë 7 vjeqe, e quan për një vizit mjekësore në Greqi. Me të shkoj vetëm babi Turi dhe ishte ai që e mori lajmin të ronditës. Mjeku grek ju tha se vajza vuante nga një zhvillim psikomotor i nga dalt. Kjo nuk kuptonte që e ardhmja e saj do të ishte paka shumë njësoj. Që së bijes do t'i duhej kohë që të kryen të veprimet normale. Por pavarësisht parashikimit të mjekut, prindrit vazhduan t'i përkushtoheshin totalisht. Shpresuan për më të mirën. Të gjendur mes dhjetra dilemave se cila ishte zgjedhja më e mirë për shkollimin e Inës, menduan që ta çonin në një qendër për fëmijët me aftësi ndryshe në Vlorë. Ina nuk u ambientua dot atje.
Pasi u këshilluar me një psikolog, vendosën që ta regjistronin në një shkollë 9-vjeçare normale. Edhe pse nuk ishte një klas me fëmijët me aftësi ndryshe, mësuesja u përkujdes në mënyrë të veçantë për rinën. Pas mësimit për klasën, merrej enkas me të, e motivonte e vlerësonte para të gjithve. E merrte si shembull për para fëmijëve rinën, sepse Ina ishte ajo që nuk shkonte kur pa bërë detyrat në shkollë. Edhe pse kishte vështërsi në mbajtjen e sirolapsit, ajo mësoi që të shkruante të gjitha gërmat e alfabetit. Vetë shkollës prindrit kanë gjetur mënyra të angazhojnë edhe në kohën e lirë. Jati e ka marrë gjithmonë me vete për peshkim. Asaj i pëlqente shumë deti dhe shëtitjet. Një ditë kur qelloi që Jati shkoi për peshkim, por nuk e mori Inën me vete, Ema na ka treguar se sa shumë u mërzit Ina. Foli me zë të lartë e shaut Jatin, por në vend të shqetësoheshin të gjithë qeshën, sepse për ta çdo gjë e re që arrinte të bënte Ina ishte gëzim. Kjo tregonte që kishte mësuar fjalë të reja, reagime të reja, tregonte se ishte në një fazë tjetër zhvillimi. E megjithatë kur Ina përfundoi klasën e parë, e motra Kaltra do të niste shkollën. Prindet menduan se do të ishte më mirë që Ina ta ribënte edhe një herë klasën e parë dhe që të ishte në të njëjtën klasë me të motrën. Motrat shkonin bashkë në shkollë, të kapura për dore, sepse Inën duhet ta mbante dikush për dore, që të mos rrezohej. I morën edhe një aparat dëgjimi dhe shumë shpejt Ina filloi dhe të shqiptonte ndonjë fjalë. Sot që është 32 vjeçë, Ina ende nuk arrin të flasë rrjedhshëm. Kështu kanë kaluar 8 vitet e tyre të shkollës. Ina ishte shumë mirë te ushtrimet e matematikës dhe çdo arritje të sajën prindit e kishin krenari. Kur motrat mbaruan klasën e 8, mësuesja i këshilloi prindrit ta lejonin Kaltrën të jetonte adoleshencën e vet, të kishte hapësirat e veta, pasi ajo i përkushtohej aq shumë Inës. Prindrit e dinin që kjo ishte e vërtetë. Mami i kishte gjetur Kaltrën të ulur në dyshemen e tualetit me libër në dorë. Ajo mësonte aty sepse Ina dëgjonte muzikë me zë të lartë në dhomë, dhe Kaltra nuk donte t'ia prishte ratin të motrës. Kështu Ina vazhdoi shkollën e mesme në një shkollë private. Me Kaltrën takoheshin pas dite në shtëpi. Gjatë gjimnazit, Ina mësoj të eci vetë pa unë bështetur fizikisht të askush. Zgjohej me dëshirë për të shkuar në shkollë, bëri shumë shok dhe shoqe. Dhe lumturia më e madhe e prindërve ishte, kur në përfundim të vitit të parë, doli një ndër 10 nxënësit më të mirë të shkollës. Të ulur në stolat e sallës, sytë e tyre u mbushën me lotë, kur panë se sa e lumtur ishte Ina, duke u ngjitur në skenë për të marrë vlerësimin. Në mendjen e tyre vinin fjalët e mjekëve që vajza e tyre vështirëse do të përparonte. Dhe ja ku ishte aty, dhe ata ishin duke duar të rokitur suksesin e saj. U përpoqën të bënin çdo gjë që mundeshin, edhe sot janë gati të shesin edhe shtëpin, nëse për Inën do të mund të ndryshonte diçka. Janë këshilluar me mjekë të ndryshëm për ditur se si të silleshin, si ta ndihmonin, çfarë të bënin, si të reagonin, si të mund të vepronin me të. Të gjithë ju kanë thënë se duhet ta lënë vajzën të lirë, të bëj atë që dëshiron. Ina ka ende sot shumë fjalë që nuk i shpëton dot, por me familjen e saj arrin të komunikojë për mrekulli. Gjithmonë ka qenë e rrethuar nga njerëz që e kanë dashur shumë, kryesisht familja e saj. Që e vogël i ka pëlqyer fotografia, prindrit i bënin foto shpesh, jo vetëm për festa dhe për ditëlindje. Familja është përpjekur shumë që të realizojë çdo dëshirë. Dhe nga që familja është përpjekur të realizojë çdo dëshirë të saj, sa herë që Inës nuk realizohet në një gjë, ajo mërzitet, trishtohet. Do njëherë nuk arrin të kuptoj pse disa gjëra thjesht nuk bëhen. Ndjehet sikur nuk e kuptojnë, ndjehet ndryshe. Do njëherë ndjehet sikur nuk e duan. Ju thashë që ka një pasion shumë të madh, fotografinë, që kur ishte në 8-vjeçare, një mikeshe mami Elvirës shkoi në Japoni dhe uroi Inës një aparat fotografik. Dhe që nga ajo kohë nuk e lëshon aparatin nga dora. Ka fotografuar familjarët, shtëpinë, tryezën, çdo gjë që konsiderohet e bukur. Deri tani ka çelur 3 ekspozita fotografie, ka fituar çmime në projekte të ndryshme fotografie dhe së fundmi është shpallur personazhi i vitit në qytetin e Fierit për vitin 2019. Një vit më parë është bërë edhe teze.
Sot kemi në studio familjen e Inës, të cilët deri tani në këto 32 vite kanë bërë çdo gjë për të dhe janë gati të japin shpirtin për të. Janë këtu, vllai dhe motra për të thënë se e duan shumë pa kushte dhe që do të jenë gjithmonë mbështetja e saj. Flasim vazhdimisht, zgjedhim në programet tona që të sjellim historitë e njerëzve me aftësi ndryshe, flasim se sa të vështirë kanë patur ata për të integruar në shoqëri, sa të vështirë kanë prindrit, po jo shumë shpesh flasim për motrat dhe vëllezërit, sa e vështirë ka qenë bashkëjetesa dhe jeta juaj me motrën tuaj me aftësi ndryshe. Si ka qenë? Ka qenë e vështirë, po ka qenë edhe shumë e bukur. Ka qenë gjithmonë ndryshe. Personalisht nuk e kam konsideruar asnjëri në person me aftësi ndryshe, me thënë të drejtën, gjithmonë edhe sa herë ajo në një farë mënyre në thonjza mund ta ketë përdorur këtë pjesën që është pak me aftësi ndryshe, nuk e kam lejuar që të vazhdoj të ecë para. Ka pasur raste që më ka thënë më afro pa gotën e ujit ose më jep një gotë uji se jam me aftësi ndryshe. Se e vej përdor, ë? I kam thënë që nuk e asnjë gjë. Do më thënë, duart i ke, për të folur fletë, bëndjen e ke, do më thënë është... Dhe kjo i ka bërë shumë mirë, që ajo asë njerë nuk është konsideruar nga ne, që është me aftësi ndryshe, pavarësisht se është për këdhelur gjithmonë. Aha. Si me për këdhelur e familjes. Raporti këti me Inën? Raporti që ka me Inën është shumë ingusht, po thëjtë se edhe me ingusht se modra, se kaltra, sepse në çdo aktivitet të sajnë, apo projekte të sajtë i kam qenë gjithmonë nga pas që i kam ndihmuar. Dhe i kam ndihmuar afër për çdo nevojë të sajnë. Do të them pothuaj se unë jam krau i djathtë i saj në jetën e saj. A ju ka ndërhyrë ndonjëherë në çështje sentimentale? E kam fjalën për shembull ti ke të reguar për ndonjë djalë që të pëlqente, dikur keni bërë këto biseda me njëra tjetërën, apo jo? Ne edhe sikur mos ti të regonim, ajo i mërë të veshë. Mërë të veshë. Se është gjithmonë, do më thënë, edhe një mua betë bëhet pak si fsheur, azi, ajo gjithmonë i kapë. Mua betët, këshu që i ka marrë veshë, edhe për vlajnë dhe për mua gjithmonë. I ka marrë veshë. Ka qenë okej? Po. Ka qenë dakord? Po, shumë dakord. Edhe kunati dhe kunatën i do shumë. I do shumë, okej, kjo është e rëndësishme. Shumë momentin kërë i kemi dhe ftesën për të ardhur në program. Përshëndetje Arbana, ndodhem sot në qytetin e Fierit dhe jam këtu për t'i dorëzuar ftesën tënde Inës. Nga informacionet që kam, ajo ndodhet në restorantin e prindërve të saj dhe po nisem me njëherë për atje. Si jeni? Si je? Kjo parë në lehë. Kjo parë në lehë. Ti je Ina, apo jo? Po. Unë di që të pëlqen shumë fotografia, është e vërtet? Po, shumë. Po, emisionin duat të të bëjtë lumtur, e ke parë në njëherë? Po, kjo. Në kam ardhur për të sjellë një ftesë nga Arbana që ti t'jesh pjesë e emisionit. Po, dhe ftesa është kjo, du t'a japë tani. Ja, ta këthejmë nga ana tjetër. Pa e pare, maj, nga, guakë për të u këtu. Ka kënajsim t'ju ftoj në programin e kësaj të shtune. Pra një a juaj du t'ishte një surpriz dhe bukur për ne dhe për publikon. Farë që presi me shumë kënajsim. Farë një. Shë momentit zbulojmë nëse Ina ka pranuar ftesën për të ardhur në program, sepse është bërë, ju thashë, edhe personazh VIP tani, ë? Më njëri u VIP i Fierit, do të aketë ndoshta me emocione dhe qëndrimi në studio, kështu që do të mirë kuptojmë, të mirë presim nëse ka ardhur me një duar të rokitje shumë të ngrotë. Petrina? Po, Arbana ka pritur me padurim që të vinë emision. Mirë se vjenë! Qa ke emocione? Jo. Jo, pra falë, skepse t'kesh.
Ina, e ke parë emisionin? E ke parë emisionin? Po. E ke parë në televizor? Po. Të pëlqen? Po. Po. Çfarë të pëlqen më shumë këtu te emisioni? Ma. Çfarë të pëlqen më shumë te emisioni? Kum? Pëlqen studio, publiku? Vullu për të mëhim. Kush? Ina është dashamirëse e shumë e madhe. Kush mund të ketë ardhur për ty sot? Këtu? Më për kjo. Ha? Më për kjo. Se ke i den fare? Më për kjo. Do të pëlqej gjithësi se kush do që tjetë, e? Apo ja, apo mund tjetë... Mos është në një me cilin je zënë. Mo. Mos është në një i dashur. Mos është në një qunë që t'ka qef. Më di, më di, më pa kjo, më pa kjo. Do t'a shojmë bashkë se kush është? Gati? T'a hapim? Hajt t'a hapim një. Kush janë ta? Kush janë mi? Motra? Vaj? Po. Motra. Okej, do t'i dëgjojmë? Po. Po. Hopa! Ina, ne dinim shumë se sa dëshirë kishe ti që të ishe pjesë e emisioni Duat të bëjtë lumëtur. Dhe ne erdhëm këtu për të treguar se sa e rëndësishme jeti për ne dhe për të bërë të lumtur. Menduam t'ja vlerësojmë dëshirën e Inës për ta bërë të lumtur dhe më shumë për të takuar dhe Arbanën se kishte shumë qef ta takonte. Të takuam dhe në panajirin e librit, po gjithashtu më lutej që ta mirja dhe në Vlorë, të takonim dhe në Vlorë prapë. I thash, po e takuam dhe panajirin. Gjithse si ne menduam që ta sillnim këtu, në emision, ta bënim të lumtur këtu, sepse tani është edhe personazhi i vitit në fjerë. Personazhi i vitit në fjerë, Mojina, gjithë kjo vit, Mojina. Arbina. Nuk e di ashtë e vërtet, nuk e di ashtë e vërtet, do më thua shtim, më kanë thënë që je shumë aktive në Facebook. Po. Më kanë thënë që shkruan statuse, çdo ditë shkruan statuse, është e vërtet? Po. Më kanë thënë në njerë që babit, ja prish pak qefin me ato statuse. Për të sqaruar dhe për publikun, Kaltra, qa shkrua në Facebook kjo vajzë që e mërzit babi në njerë? Kjo, Ina është një person që do shumë punën. Dhe kur nuk ka punë, përgjithsisht ka, po kur nuk ka punë, shkruan, dua të kem punë, jam pa punë, dua punë për mua. Kërkon punë? Po. E ke qef punën, e? E ka qef punën. E di. Ti bën foto shumë të bukura. Po. E kam parë që bën foto shumë të bukura. Kështu që, ky program është edhe një platformë për shkon në të gjitha vëndet ku ka shqiptarë, në të gjithë Shqiprinë dhe të gjitha ta që kanë mundësi që ta punësojnë Inën si fotografe për aktivitete, për eventet, i shkruajnë programit Duat të bëjë të lumtur në mënyrë që të marin këtë vajzë të shkëlqyër për të bërë foto, që të ketë punë non-stop. Unë e di që ti ke punë, po të kesh pa pushim. He? Okej? Ina, të kanë shkruar edhe një letër, motra dhe vlaj, do t'a letëzojmë bashkë. I do shumë, apo jo? Qëfar janë ata për të janë shumë të rëndësishëm? Sa të rëndësishëm janë? Nga njëshi të dhjeta? Të dhjeta. Të dhjeta janë? Okej. Të bëj një pyetje, të bëj një pyetje fëmijësh, këdo më shumë? Mamin, babin, vlajnë apo motrën? Të dhjeta, apo më e jimë. Gjithë familjen tënde, gjithë janë familja jote. Po një cikë më shumë, pak më shumë, pak më shumë. Babi, babi. Babi, pak më shumë, babi. Babi është ai që është kujdesur më shumë për ty, e? Po. Që të kanë ndonjur më shumë a fërë edhe që. E dashur Ina, kemi shumë fjalë për të të thënë. Shumë fjalë për më shumë se 30 vite së bashku. Shumë fjalë që nuk kemi mundur
nuk ja kemi dalë të t'i themi. Sonte do të themi disa prej tyre. Duam ta nisim shumë thjesht. Je bekimi ynë më i madh. Ardhja jote në familjen tonë ka qenë një bekim. Ti shpesh thua se aftësit kufizuar ose aftësit ndryshe, për ne ka patur gjithmonë rëndësi aftësia jonë për të të dashur. Sa e meriton, sepse ti ke ditur të japësh gjithmonë shumë dashuri. Me ty na është dashur të presim gjatë për çdo gjë, po siç kemi pritur shumë, edhe i kemi shijuar shumë. A e mban mend kur hodhe hapat e parë? Ke qenë ende e vogël, ishim në det. Ti ecje dhe vrapoje, rrëzoheshe dhe ngriheshe sërish për t'ja nisur nga fillimi me hapat pasigurt. Hapat e tu të parë qenë fillimi i një rruge shumë të gjatë për ne. Jo se di, si kam shkua nga shumë dite për sëri, dhe së ti fle në zemrën time, unë e di. Fotografia që ti ke aty dhe një pjesë e madhe fotove që ne kemi vendosur në pemën që ti shikon janë disa nga momentet më kulmore të jetës tënde, dhe ajo aty është momenti kur ti je ngritur në këmbë. Ti thua shpesh se je ndryshe, por bashkë ja kemi dalë të jemi kaq të ngjashëm me botën. Ja kemi dalë me hapat tonë të ngadalt, me të folurën tonë të vështirë, të themi fjalët e mëdha të dashurisë dhe të shpresës. I kemi ruajtur në kujtesë kohët e mira dhe të vështira. Dhe ti na ke mësuar të dim të presim. Se për çdo ditë që kemi pritur, shpërblimi ka qenë i madh. Ndaj sonte kur të kemi këtu, sonte që jemi me ty, duam të themi që do të na kesh gjithmonë pranë. Kur del të fotografosh dhe je lumtur, kur del të takosh miq dhe je lumtur, kur del dhe kthehesh mërzitur, dhe nëse ti do, ne do dalim edhe bashk. Do dalim për të ecur e për të shëtitur. Mos harro se ne jemi gjithmonë këtu. Kemi pritur me durim dhe i kemi marrë frytet tona. Do kishim dashur që gjërat ishin ndryshe, por jemi përpjekur të marrim më të mirën prej mundësive që na janë dhënë. Kur të shohim ty para nesh, kur të shohim të dalësh, të jetosh, të fotografosh, kur të shohim të krijosh një jetë përtej mureve të shtëpisë, kuptojmë se kemi arritur shumë dhe se mrekullit din të jenë dhe kështu. A e mban mend që shkoje me babin për peshk? A e mban mend që ecnit për dorë drejt bregut, hidhnit grepat dhe rrinit mbështetur te njëri tjetri? Deri sa ndjenit se njëri grep lëviste. Zonit e më shumë, era vjenëm si algoritimin të në, kam nevoj për ty të shonë si. Zonat e më shumë, jetë dua e të përqafoj, ajo që ju ktheheshit të qeshur në shtëpi ti me babin. Ndonjëherë kur ai nuk të merrte me vete, ti acaroheshe, shaje. Ne qeshni me ty sepse edhe të acaroheshe ishte të jetoje. Sepse edhe të mërzitesh është jetosh. Ne kemi pritur me durim dhe i kemi marrë frytet tona. Do kishim dashur shumë të ishe ndryshe, por jemi përpjekur të marrim më të mirën. Dhe kur të shohim ty para nesh, kur të shohim të dalësh, kur të shohim të jetosh, jemi shumë të lumtur që jemi me ty. Jemi shumë të lumtur që je me ne. Jemi shumë të lumtur kur na do fort. Por jemi gjithashtu të lumtur kur mërzitesh me ne. Sepse të gjitha na tregojnë se ndjejmë, se duhemi, se mbajmë ri, qeshim prapë, gëzohemi, presim ditët e reja. Ne kemi një pemë të jetës sonë. Aty kemi lënë gjithë kujtimet të stampuara në letra që na tregojnë se kemi jetuar. Dhe do jemi sërish me ty për të stampuar të tjera kujtime. E dua këtë jetë, në mira ëndra foto. Duam të fotografosh kujtime të bukura. Për një. Gëzove, e dija e këtë gëzonte. Një aparati madhë profesional, si a i Fadil Berishës që ti të bësh foto profesionale dhe të fotografosh sa më shumë njërës të lumëtur. Falënderit. Falënderit.
Ina, të pëlqeu letra? Po. Shumë. Ta kanë shkruar me gjithë zemër, sepse të duan shumë. Kanë shumë dashuri për ty ata. Edhe unë e di që ti ke gjithashtu shumë dashuri për ta. E di që je një vajzë shumë e qeshur, e di që je një vajzë që e do botën e artit. E di që je një vajzë që ke përqafuar jetën, nuk e ndënjur vetëm brenda të presësh, por ke dalë, ke guxuar. Dhe të uroj me gjithë zemër ta kesh jetën e gjatë dhe të vazhdosh të jesh kështu siç ti je, plot dritë, plot gjallëri. Faleminderit, Ina. Do ta heqim ekranin, do t'i përqafojmë fort ata. Hajde ma tregoj një herë se sa shumë i do, se unë nuk e di se sa shumë i do. A ke parasysh që deri tani të njihte Fieri si personi VIP i Fierit, personi më rëndësishëm i Fierit? Tani të njeh gjithë Shqipëria, kështu që... Faleminderit që ke qenë me ne, Ina. Faleminderit shumë Ardi, faleminderit Kantra, faleminderit familjes së Inës për të mesazh të bukur. Rikthehemi pas pak. Hajde, zonë. Ja ti kemi sërish të bashku me duat e të bëjt e lundur, për historinë e radhës jam veçanërisht e lundur për personajën e njohur që do t'i jetë në studio me ne. Ajo është një artiste shumë dimensionale, e cila ka zgjedhur që të shfaqet vetëm dhe ekskluzivisht me artin e saj me muzikë. Shumë rallë në për programe televizive, shumë e lumtur që ka pranuar ftesën për të ardhur, për të bërë të lumtur një fansën e saj, shikoni pak se kush do t'jetë me ne sonte. Një fansën e saj të vogël, por ju betohem, gëzon edhe një fansën e saj të madhe si që jam unë. Me ne sonte, Dafina Zeqiri! Faleminderit. Faleminderit. Që jemi me ne, Dafina Zeqiri. Fillimisht shumë e gëzuar që ke ardhur në program dhe që pranoj me njëherë me thëmë të drejtën, sa po i thamë që të vi për të bërë të lumtur një vajzë të vogël e cila ka një histori të trisht, pranove me njëherë. Pse, çfarë të preku? Preku sepse kur e ndëgjova pak historinë e saj, ma kujtoj edhe jetën time, sepse edhe ne kemi pas sfida, edhe ne kemi pas... Nënën që nga ka rritë tre goca vetë, ka qenë e sëmuar, ne jemi kujdes për njëri tjetrin, dhe disa fështirë është me qenë vetëm goca me në familje dhe sa punë duhet me bo në shtëpe dhe duhesh morit para vakti. Morit para vakti. Po, s'ki ko me dalë si fëmije tjerë, me lujtë, disa prietesa do me thënë duhesh me ilanë, anash për të kujdesu për njëri tjetrin, kështu që kërë janë dëgjova historinë vajzës, thash, okej, po ma kujton pak edhe... Unë e di që ti ke një raport shumë të fort me mamin. Po, po. Edhe është pikërisht mami i kësaj vajzës e vogële cila do të vinë në këtë studio për ta bërë të lumëtur. Mami jotë ndërko, po në shikon? Besoj që po, besoj që po. Besoj, gjdo parashiten të ndë televizive. Po, normalisht.
Ajo është shumë krenare me mu, kështu që normalisht në përcjellë gjithmonë. Sa doja të ja, a ke qenë ti ajo që je kujdesur për më të veshlit, kush është më i vogli në shtëpinë tuaj? Unë jam e mesmja, kështu që unë e kam qenë si vlezër për dhe motrat e tjera. Motra e madhe është kujdesur më shumë për neve dhe për njëri tjetërën me tregu si drejtë. Edhe e fundit, për para se të mirë presë mamin, qëfar raporti ke ti me mamin tëndë? Je nga ato vajzat që i bindesh mamit, apo je nga ato vajzat që e kundërshton mamin? Si ka qenë familja jote? Kime pas relacionin shumë të hapën, ajo ka qenë edhe mamë, edhe babë, edhe motër, edhe vladë, dhe me thonë, s'ka pasan, e kime një lidhje shumë të bukur. Dhe besoj që ajo lidhje që e mbështetje neve nga ka jep fuqi dhe kom rritë dire ku jam sot me suksesit e mija. Shë disa bukur e qenë familjen duaj me 4 femra, ha? Po. Shfar forëse. Në di që nuk ka qenë e vështirë, nuk ka qenë e thjeshtë, ka qenë e vështirë edhe për ty. Po ndoshta ajo fëmijëri e vështirë bën që të jesh aty ku jesh ti sot, dhe ndoshta edhe kjo vajza që do vi në studio, besoj që po. Do të arrish shumë më tepër në të ardhme, se ndonjëherë dhimbja edhe lufta ti e forcë për të vazhduar përpara. Të xhirosh edhe video me nga 12 orë në xhirime si përpara pak ditësh kur e lexova dhe thash, "Oh, po kjo është një gjë normale për Dafinën, sepse Dafina nuk ndalet." Çfarë ka next? Çfarë ka next? Vetëm projekte të reja, bashkëpunime me artista internacional, kështu që vetëm punjemi non-stop me angazhime, kështu që pritet edhe një album. O, nga shumë. Dhe pastaj si dije se gjithmonë hapin dyrë tash, kështu që besoj që kam e pas edhe disa surprizat. Unë jam e sigur që do të tashojmë Dafinën lartë të më lartë, sepse edhe pse ke shumë kohë në biznesin muzikor, duket për ty sigur është gjithmonë vetëm fillimi, se je shumë e freskët edhe shumë e dashur për gjithë gjithmonë. Dafinë, tani, unë, re ato unë, sepse nuk do të të levetëm, do të rasim një zonjë e cila ka zgjedhur dua të të bëjtë lumtur për lumturuar vajzën e saj të vogël. Në program është zonja Rubie. Mirë se vjen. Eja e dashur, tëftoj të ulesh pran Dafinës. Si, e vjen shumë. Dhe të da të regojmë historin e Rubies dhe Klodianës. Rubie Driza lindi 30 vite më parë në Dibër, në zonën e njohur si Kalaja e Dodës. U rrit në një familje shumë të madhe, me 7 motra dhe një vlla. Fëmijëria e saj na ka treguar se ishte e bukur, se kishte shtëpinë të mbushur plot, por me probleme ekonomike. Prindrit nuk arrinin dot të kujdeseshin aq sa duhej për 8 fëmijët e tyre. Këtë peshë Rubia e ndjeu dhe mban mend se nuk ka luajtur ndonjëherë as me kukulla, nuk ka marrë ndonjëherë dhurata për ditëlindje dhe nuk ka festuar ndonjëherë. Si ajo dhe fëmijët e tjerë, e vetmja gjë që bënin ishte të ndihmonin prindrit në punët e bujqësisë dhe blegtorisë. Kreu vetëm arsimin 8 vjeçar. Familja nuk kishte mundësi ta dërgonte në shkollë të mesme. Kur ishte 19 vjeç, Rubie si prezantuan një djalë për fejes dhe prindrit e saj pranuan ta jepnin më njëherë sapo fjala u dha. Pas një muaj fejes, Rubien e dhanë nuse, pa dasmë. Çdo gjë ndodhi aq shpejt, sa që ajo e pa veten të martuar me dikë që e njihte pak. Dinte për të pak. Nga Kalaja e Dodës, ajo shkoi jetonte në fshatin Brezhan të Peshkopis, dhe që në ditën e parë, në shtëpinë të shoqit, ajo pa në atë shtëpi 3 vajza të vogla. 2 binjake 7 vjeqe dhe motrën e tyre 6 vjeqe. Rubia u habit, pyeti se të kujt ishin ato fmi, dhe ju përgjigjen se ato janë vajzat e yllit. Ylli ishte bashorti i saj, dhe ajo nuk e dinte sa i kishte fmi. Nuk e dinte se kishte qeni martuar më herët, nuk e dinte se ishte baba. Rubia e re, vetëm 19 vjeç, e rritur në një familje të varfër, me shumë fmi e gjeti veten nuse të një burri që kishte 3 fmi, për cilët u vu në djeni rastësisht një ditë pas martese. Ju duk se qeli i rambi kokë. Kjo realisht është shumë e habitshme. Asë kush nuk e dinte këtë gjë, nuk të kishte treguar për këtë gjë?
Jo. Jo. E pyeti yllin se pse nuk i kishte treguar dhe ai tha vetëm se vajzat kanë ardhur për vizitë, jetojnë me nënën e tyre, kështu t'ka thënë në fillim apo. Por ditët kaluan dhe Rubia kuptoi që vajzat jetonin me tjatin. Dhe tani do të jetonin me të. Ndonse u zhgënjye dhe e përjetoi keq që i shoqi që kishte fshehur një pjesë të rëndësishme të jetës së tij, Rubia nuk e mendonte dot ndarjen. E dinte se në fshat do ta gjykonin. Përveç pranisë së tre fëmijëve, jetesa tek shtëpia e Yllit ishte e vështirë sepse ai nuk punonte. Pas 2 muajsh Rubia mëson se ishte shtatzan. Normalisht u gëzua. Gëzua akoma më tepër kur mësoi se priste një vajzë. Donte t'i ofronte të bijës jetën që nuk e pati për vete. Thuri ëndra 9 muaj, derisa erdhi dita që në krah mori dashurinë e saj më të madhe. E quajti Klodiana dhe sot është 11 vjeçë. Klodianës i pëlqen piktura. Dëshiron të bëhet doktoresh dhe është me rezultate shumë të mira në shkollë. Pas lindjes së Klodianës, bashkëshorti shkoi në Maqedoni për të punuar, por nuk sillte të ardhurat për familjen. Rubia u detyrua që të nisë vetë punë në një parukeri në Peshkopi. Bënte çdo ditë 40 minuta rrugë në këmbë, sepse nuk ishte lekë të paguante autobusin. Kthehej në shtëpi dhe kujdesej për të bijën dhe vajzat e yllit. Përpiqej t'i ofronte një jetë normale vajzës së saj, donte t'i blinte kukulla që të luante me to, donte t'i blinte rroba të bukura. Por edhe pse punonte, të ardhurat nuk mjaftonin. Si të mos mjaftonte, vajzat e yllit ankoheshin për Rubien. Ndonse ajo thot se kujdesi për to, si për Klodianën, për to ajo mbete i njerka. Kur Klodiana u bë 4 vjeqe, Rubia u bë sërish nën, nëna e një djali. Për të fëmijët ishin dashuria e saj më e madhe, por edhe dhimbja më e madhe. Të ardhurat nuk i mjaftonin as për kushtet bazë, e kishte të pamundur të merrte për ta gjërat që donte. Djali i saj Ergysi është sot 7 vjeç. Dhe si shumë bashkëmoshatari pëlqejnë shumë lodrat. Shpesh herë rebelohet dhe i thot mamit, po pse? Pse nuk më blen lodra? Rubia ul kokën dhe i thot se nuk ja del dot. 3 vite më parë, u bën nën për herë të tretë dhe në jetë erdhi Xena. Ishte një shtatzani e paplanifikuar, por lindja i dha akoma më shumë forcë. Ndërsa vitet kalonin dhe fëmijët e saj rriteshin, nuk ishte e lehtë as marrëdhënia e Rubies me vajzat nga martesa e parë e yllit. I shoqi ishte në pjesën më të madhe të kohës në emigrim dhe asaj është dashur që të merret vetë me të gjitha. Vajzat ishin të rritura në një moshë delikate, vajza e vogël shpesh herë ikte nga shtëpia dhe kur kthehej në shtëpi bënte debat me Rubien dhe një herë ja ka thyer edhe xhamat e dritareve me gur. E lodhur nga kjo situatë, nga debatet e shpeshta, tensioni vazhdueshëm, Rubia vendosi të marrë 3 fëmijët e saj dhe të ikë nga Peshkopia. Natyrisht, i shoqi në fillim nuk ishte dakord, më pas pranoi të vinte dhe ai në Tiranë me ta. Nga ajo kohë, marrëdhëniet e tyre vetëm janë përkeqësuar. Rubia ka 7 muaj që jeton në Tiranë. Ka ardhur me shpresën se do t'i ofrojë një jetë më të mirë fëmijëve. Ata ndjehen keq. Transferimi ka bërë që akomat mos kenë zën shoke dhe shoqe. Bashorti Rubies ndodhet jashtë, por të hollat që dërgon nuk mjaftojnë. Me një qera për të paguar, me 3 fëmijë për të rritur, Rubia filloi punë si ndihmës guzhiniere. Rubia punon çdo ditë, nga ora 4 mbasdite deri në orën 1 pas mesnatë. Por tani ka një breng në zemër. Sa herë që niset për punë, shkon me lot në sy duke lënë vetëm në shtëpi 3 fëmijët e saj të vegjël. Vajza e madhe 11 vjeç kujdeset çdo ditë për motrën 2 vjeçë, për vllajin 7 vjeç. Ajo është ende fëmijë, por rrethanat e kanë detyruar të rritet para kohe dhe të marrë përgjegjësi të mëdha. Rubia tregon se ka frikë çdo ditë se mos kush e di nga pakujdesia ju ndodh në një gjë. Ikën çdo ditë me shpresën që t'i gjej mirë kur të kthehet në shtëpi. Do t'i gjej në gjumë si zakonisht, do t'i puth lehtë pa i zgjuar, do t'i bëj përgati për shkollë të nesër më në mëngjes. Vajzën e vogël nuk mundi ta regjistronte në kopër sepse erdhën në Tiranë në kohën që ishin mbyllur regjistrimet. Para dite, vajza rri me nënën e saj, ndërsa pas dite, rri me motrën, Klodianën. Klodiana lan, ushqen, i ndëron rrobat, i rregullon flokët një fëmije 2 vjeç, motrës së saj,
Xenës. Rubia na ka treguar se Klodi pothuajse nuk ankohet asnjëherë. Nuk i kërkon asgjë nënës. Ajo e di se mamaja nuk ka mundësi. Ndonjëherë kur ndonjë shoqe e pallatit e fton të luaj, ajo e shef mamin e trishtuar dhe i thot: "Unë nuk luaj dot se duhet kujdesem për Xenën dhe për Gysin." Klodi është pengu më i madh i Rubies. Rubia e di se Klodi ka të drejtën të jetojë si fëmijë. Ndihet në faqe që nuk ka mundur t'i bëjë të lumtur fëmijët e saj. E kujton ditën që i çoi për herë të parë në plazh. Ishte këtë verë. As Rubia dhe as fëmijët e saj, deri përpara kësaj vere, nuk e kishin parë kurrë detin. Ajo e di se sa shumë gjëra ju mungojnë atyre, por nuk ka asgjë përveç dashurisë së saj pa kufi. Ka kërkuar ndihmën e programit për t'i dhuruar atyre një mbrëmje ndryshe, për të falenderuar vajzën e saj, heroinën e saj, që në mungesë të Rubies, sillet si nëna e dy më të vegjëlve. Rubia arsonte këtu për Klodin, dëshiron t'i kërkoj falje për fëmijërinë e mohuar. Dëshiron që sot, hirushja e saj të bëhet princesh. Çfarë të përlot, pse i qanë? Pse qaj, sepse e di se dhe jo ka drejtën e vetë dhe është pa mundur. Kjesës fëmijë të tjerë. Jeni shoqe ju të dyja? Po, shoqe. Bisedojmë si shoqe, po. Kujdeset për vajzën e vogël, e? Po. E ushqen? Po. E ndron? Si ti ishte e rritur? Po. Unë e kam takuar Klodin dhe me zi pres që të takoj sërish, sepse e di më ka thënë që është aty mbras, por do të afsheh pak surprizën e madhe, sepse nuk dua që ta shikoj në asnjë mënyrë, sepse do t'jetë surprizë e madhe për të Dafina. Shohim si fillim momentin kur i kemi dhënë ftesën për të ardhur në program. Përshëndetje Arbana, përshëndetje publiku, dua të bëj të lumtur. Sot ndodhem në zonën e kombinatit dhe ftesa jote shkon për Klodianën. Po shkoj ta kërkoj. Atëherë, unë vim nga emisioni, dua të bëj të lumtur. Kërkoj Klodianën. Klodiana, hajde këtu. Atëherë, unë vim nga programi Arbana Ospani, dua të bëj të lumtur. Më ka dërguar apostafat për Klodianën, që je ti. Po. Je ti. Që të çoj të tep të ftesën, pra je ftuar në programin tonë të shtunën e ardhshme. Ma lëso pak këtu dhe. Arbana Ospani, nga do të bëj të lumtur. Ja ka na qësi që ftoj në programin e kësaj të shtunë, pra neja juaj do të jetë një surprizë e bukur për ne dhe për është momenti tani ta mirpresim në këtë studio Klodianën e vogël. Oni, a ka ardhur Klodiana? E kam tu mbrapa, po shkoj ta marr. Okej. Oh. Si e moj? Jem më kërë. Ullu, ullu. Ke emocione shumë? Shumë fare? Ja, ka ndalë një qikë. E një programin a ke ndjekur? E ke parë dhe më thonë që bëhet këtu? Kush mund tjetë pasat i zarfet? Se ke idenë fare? Shoqet ngushta ke? Po. Kush e shoqet jote me ngusht, si quen? Anja. Anja. Mund tjetë Anja? Ja. Ja. Shoqet ngusht ke? Pse? Pse s'ke shok? S'pëlqen. S'pëlqen që në? Ja. Ja, okej, mirë. Të ndryshosh. Kush mund tjetë pra? Kush është personi që do doje ti t'ishte? Kush është personi që ti do më shumë që do doje ti t'ishte? Mami. Mami? Pse qa është mami për ty? Në të shumë.
E do shumë? Se di se kush është me të ndrejtën, ta shikojmë bashkë, e do më thuash pasta. Hajta shumë një. Mami. Sa e bukur që në ka mami atë? Hmm? Për që mund këtë ardhur? Ke bërë në i gabim? Ja. Ja, po për që ka ardhur thua? Se di. Se di? Do t'a dëgjë? Pa. Forca mami, për që ka ardhur? Lodhi. Mami të do shumë, me të vërtet. Dhe dua të falenderoj shumë. Sepse, i përbu, i të bërë një sakrifis shumë të madhe. Shumë. Të këvlonë mami në dorëzim, diçka që nuk duhet që ta kesh. Po, aban, s'kja që të bëjmë. Ti po kujdesesh për Xhenën. Xhenën e do shumë, edhe Gisin, prandaj bën një punë të mrekullueshme. Por do të kërkoj edhe falje, sepse kjo punë nuk është për ty. Është për bua. U tjep dhe për ty. Gjatë gjithë kohës, po... Ti zakonisht je pa mamin. Gjatë gjithë kohës, sepse... momentin që u vinë nga puna, vinërë një dy varët, ti jenë gjumë. Ti shiko mamin një orë më gjithë dhe një orë mes ditë. Një orë më gjithë, hiki mamin punë, kur të vijon, sa të vishti on të hiki prapë. Dhe më vjen shumë keqë, të kërkoj shumë falje. Sepse dua që dhe ti të dalësh me shoqe. Edhe me shokë, dhe pëse si pëlqenë shokë shumë. Do që të dalësh. Por, i e pa mundur, sepse kujdesit për Xhenën më shumë, se Gisi është një qikë më i madhë. Po Xhena është shumë e vogël. Falenderoj shumë dhe të kërkoj shumë falje. Do më falish për diçka që të bërtas, ka raste që edhe unë bo me nerva, nga punt, që jam në punë, vinë nga puna, pra punë, shpi. Dhe njëherë të bërtas, por do më falish? Da. Të doa shumë. Qa dhe të thuash mami të zemë? Ja ku e ke. Qa dhe të thuash ti? Ajo sa gjitha të fjallë bukura për ty. Pse qa? Qa të mërziti? Ma thuaj. Qa të mërzit më shumë? Si qa? Pse u preke kaj shumë? Ti e vërtet shumë vajzë mirë se ndihmon shumë mamin. Mua më kanë thënë shumë njerëz këtë gjë. Ajo që unë nuk kuptoj është se si ka mundësi që të ketë një vajzë kaq e vogël, durimin edhe forcën merret me një bebe të vogël, siç ti që kujdesesh për motrën edhe për vllajin. A mërzitesh ti me ta? Po. Është shumë e sinqertë. Mërzisim dhe njerë, a? Ta si dhe majtë hundës dhe njerë, kala majtë e vejqës. Kush mërzit më shumë? Motra vogël. Motra vogël, po qa bënë? Qanë, qësi. Qanë.
Ti e ushqen? Ti e ndron? Po. Qa ke qefti të bëhesh kur të rritesh? Doktoresh. Doktoresh? Sa mirë. Shumë mirë. Do vish pastaj na vizitosh neve ti doktoresha? Klodi? Po. Kur të kemi ndonjë gjë? Unë besoj që ti rolin e doktoreshës ke filluar ta bësh që tani. Se ti njëherë poshëron mamin, që është ajo që ka më shumë nevoj. Edhe botrë, edhe vlajnë. Klodi, a e ke parë që këtu lexohen ca letrat bukra në emision? Ke menduar në njëherë që do të vinte ty një letër e bukur? Ja. Ja. Do ta dëgjosh të letrën që ka ardhur për ty? Por, do më premtosh që nuk do qajnë më. Se nuk jemi për këtu për qajrë. E? Nuk duaj që ti të mërzitesh. Unë duaj që sot kjo t'jetë një ditë e paharrueshme për ty, shumë e bukur për ty, vetëm e surpriza për ty, se ti i meriton surpriza. Okej? Okay? Po. Mami jot nga thënë dhe më ka shkruar të letrën për ty dhe thot, o Klodi, a e di sa jam gëzuar kur ke lindur ti? Të mbaja në duar, isha aq e vogël, por unë ndjeja dhe besoja se ti ishe pasuria ime më e madhe. Kanë kaluar vite, ti nuk je më aq e vogël. Në fakt, ti je bërë madhe. Aq e madhe sa zemra jote e madhe. Sa kujdesesh për vllajin dhe motrën kur unë nuk jam në shtëpi. Në kohën që ti do duhej të luaje me kukulla, je kujdesur për ta. Në kohën që duhej të vishje kukullat, të ndroje fustanet e rrobat, ti vesh motrën e vllajit. E di që kur dal nga shtëpia dhe të lëty aty, ju jeni të sigurt. Ndaj unë ende besoj që ti e pasuria ime më e madhe, sepse ti e rritur para kohe. Më vjen keq që s'të kam lënë të jesh vetëm fëmijë, po unë dua që ti të ndrosh pa fund, të udhëtosh botën në çdo skaj të saj. Klodi mos i humb kur ëndrat, dhe dije se një ditë do t'i prekësh ato. Dua t'i shijosh të gjitha ngjyrat, dhe dua që jetës tënde t'i japësh sa më shumë ngjyra. Sa pak e folur me mua, nuk më pyet a jam e lumtur. Të fshira gjurmët e tua, i mbyll sytën të gjej s'ke humbur. Kjo është vetëm një nga ëndrat që ti do prekësh. Do kesh nga sot gjithmonë penelat dhe bojrat e tua. Jo vetëm të pikturosh, por që të ndryshosh ato që nuk të pëlqejnë. Unë do jem gjithmonë aty për të të mbajtur dorën dhe për të treguar rrugën. Një ditë, vëllai dhe motra që sot të lodhin e të mërzisin, do rriten dhe do jenë mbështetja jote, si që jeti sot për ta. Nuk më janë kuar kur për asgjë dhe për këtë të dua koma më shumë. Sepse ke gjetur forcën dhe unë duaj që të jesh gjithmonë e fortë, mos harro. Se do shkojmë prapë në det, do shkojmë prapë në mal, do udhtojmë, do shëtisim. Sepse në qofse bashkë kemi arritur deri këtu, do shkojmë akoma më tej. Se në fund fundit jeta është si në përralla. Në fund gjithë janë të lumtur dhe edhe ne të dyja do jemi të lumtur. Ndaj, dua të besosh se nëse sot nuk kemi shumë mundësi, një ditë, për ne gjëra do të ndryshojnë si në përralla. Si aty ku Hirusha bëhet princesh, ku Borbarda jeton në një palat të madhë, ku Rapunzeli gjerë shtëpinë e saj, duhet vetëm të besosh, deri sa një shkop magjik ta kthej jetën tonë si në përralla. Përveç shumë bojrave, penelave dhe gjithçka që ti do duhet që të zhvillosh pasionin tënd pikturën në shtëpi, se mami na ka thënë që ti të pëlqen piktura. Nuk e di sa të pëlqejnë fustanet, ti je tip fustanesh apo pantallonesh? Fustanesh. Fustanesh, domethënë të pëlqejnë fustanet.
Është një dyqan shumë i bukur në Tiranë që ka fustane shumë të bukura, që ka edhe një shoqja ime që unë i thash patjetër na zgjidh fustanet më të bukura për Klodin, dhe ato janë vetëm një pjesë e shumë fustaneve që ti do kesh dhurat nga emisioni Dua të bëj të lumtur, që të paktën në shtëpinë tënde kur ata të dy të flejnë, ti të veshësh fustane të bukura për shefin tënd. Okej? Por surprizat nuk kanë mbaruar këtu. Nuk e di sa e vërtetë është, po mua më kanë thënë që ty të pëlqen edhe muzika. Dhe ato pak kohë kur mami është në shtëpi, ja merr celularin dhe ke qef celulari mamit të shikosh muzikë. E vërtet? Po. Është e vërtet apo jo? Tani unë jam përpjekur të bëj një gjë të vogël, se di tani sa do të pëlqej apo jo, po kam përshtypje se do të pëlqej. Shiko pak se kush ka ardhur për ty. Sonde. Ti dice un evento, ti dice da vita. E non do za buona data. Ti do la vita da conta. Mi mette tu. Ti ho smesso non so. Cos'è che tu fai? Tu. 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 Kam sjellë edhe një dhuratë për vllahën dhe motrën, po i kam aty mrapa. Të pëlqen? Klodi, ta kishte marrë mendja? Jo. Surprizë e bukur, apo jo? Dhe dëgjojmë Dafinën se ka ardhur vetëm për ty sot dhe ka diçka për të thënë. Unë? I ke emocionuar shumë, sepse dhe unë e ju mbritëm një sot që ti. Por, dua të them që ne mund të mbëjmë të pamundurën, është vështirë, kime pasë sfida, po kanë me qenë shumë të leta, se ti e shumë e fortë. Unë e kom pas njerë që i kanë thonë, o, ju s'kini baba, ju s'kini me mujtë me ecë për para, dhe ti dush të jesh më shumë e lumtur që i ki nënën, që i ki shumë të fort, dhe që ti jep ty fuqi, pas taj ti që jep fuqi vlau dhe motrës, sepse ti ki me arrit shumë e jetën tënde, më shikon mua ku jam unë sot, edhe unë i kam qenë ku jetë ti, këtë se në zaro kur, dhe ty më nëshë marit qëto gjese të ti e feme, mas pari ato më zanë rokor, në jemi shumë të fuqishëm. Oke? Dhe të të nërë, për e bëmë gjitha vetë. Gjitha vetë i bëmë ti. Ashtu e kërë, i kemë bëjë dhe ne. Gjitha vetë i kemë bëmë. Ski përshka të mërzitë, shumë e përqë filmatë. Këndim e këndim ja valzan, këndosh? Këndosh. Apo? Ndimon pak vla dhe motrës duke këndua? Donit kërcenja, donit këndonja, qa donit bërë një goca? Cëna këndë kërcen ti me shumë ti? Lule, lule. Lule, lule? Lule, lule? Lule, lule?
emocion të duka marsa. Edhe është shumë e bukur, shumë e bukur. Po mua gjithmonë nuk e nga pa, po? Të gjemë sa në rokër. Latina të shiri, shumë faleminderit që ke qenë një surprizë e bukur për Klaudin. Dhe në këtë atmosferë të bukur, po ju sjell edhe organizatorën kryesore të surprizës. E heqim ekranin dhe përqafojmë Mamushin! Do t'ju ftoja të vini pranë meje, sepse surprizat nuk kanë mbaruar, të treja, janë pranë meje këtu. Atëherë, pikës të pari, do t'ju ftojmë edhe ata dy të veshlit të vinë këtu. Janë prapa skena, po jo? Janë prapa skena? Ju lutem, më sillni pak edhe Zenën dhe Ergysin. E jani. Ajde, oni. Po qanë e vogla. Pas ke të drejt Klodi që qanë kjo në që kështë shumë, ka problem nga publiku? Ja, të mamin, normal, do mamin. Atër, Dafina ka stil dhurata për dy fëmijët e vegjil, sepse dhuratën e madhe e kja aty dhe do t'i keni në prapaskena, po t'i thrasim këtu. T'i thrasim, ju lutëm dhuratat e Dafinës, e Jaoni, ja ku është. Okej, jo është njëra për Ergysin edhe tjetra për Zenën, për dy fëmijët e tjerë. Okej, tani, Klodi, me qënë se ti ajo që kujdesesh më shumë, dhe që naturisht është e vështirë me dy fëmijë kaq të vegjël vetëm te shtëpia, se këta duan të argëtohen, po dhe ti do të argëtohesh. Ne kemi menduar, si programi Dua të Bëhet Lumtur, një surprizë për të tre. Ajde të tetë Arbana, faleminderit, që sa të bukur e kam asistenten. Faleminderit, zemër. Klodi, unë nuk e di nëse ke dëgjuar, po në Tiranë ekziston një vend që është parajsa e lodrave. Parajsa e lojrave quhet Latitude dhe është ky vendi që po shikojmë me këtë imazh tani, ku mund të kënaqet edhe e vogla, edhe i vogli, po edhe ti që je më e madhe. Edhe ti lirohesh pak nga këta se këta lozin me njëri tjetrin. Keni një vit falas atje, shkoni sa herë të doni juve. Kjo është karta për ty, kjo është karta për ty, dhe kjo është karta për ty. Jeni të lumtur, jeni të gëzuar, ha Ergys? Pra, se jesu e televizive. Faleminderit shumë që ke qenë me ne e dashur dhe shpresoj më të mirat për ty dhe për familjen tënde. Shumë faleminderit. Faleminderit. Sinqer. Okej. Ndërko, i përshëndesim i një Duart Rokitje, ju dhe largohë një andej, faleminderit. Shumë faleminderit. Merin edhe dhuratat, dhe unë me Dafin jam këtu për të bërëm dhune në programit. Falenderit edhe njërë, emocionove e pash, po ishtë një surprizë shumë e bukur, a? U emocionova si me qenë intervista e fanë me tribus të drejtë. Si me qenë e para. Le që presojmë që do në vish prapë, dua shumë që të vish prapë. Falenderit shumë për juve, falenderit që gjithë jo që jene të nësën. Falenderit shumë. Falenderit. Dua të vëllëm do këtë e cërrisht të shumë në nashme. Natën e mirë të gjithë dhe. Historia e një çifti, e një burri të dashuruar dikur shumë me gruan e ti, duke se gjithçka shkon të mirë para disa vitesh, derisa në një moment filluan problemet. Mendoj se kur mundova të më thënë që i ka prej duarve ti, a thashë nëse do të kisha ndenjur atje më shumë. Nështë atë sot së do t'isha këtu.
E di, kam gabuar shumë. Dhe rëndë. Nuk e mërë, e di që nuk e bëjta e sfarin të ndër. Malinda do që ta heqë ekranin. Po. Po, e heqë. Një histori shumë të veçantë, një vajzë shumë simpatike, e cila ka arritur që të kaloj, të superoj aftësitë e saj të veçantë. Ta do ta sjellin në këtë studio, motra dhe vëllajt. Ne erdhëm këtu për të treguar se sa e rëndësishme jeti për ne dhe për të bërë të lumtur. Dhe më shumë për të takuar dhe Arbanin, se kishte shumë qef. Duam të fotografosh kujtime të bukura. Robia arson të këtu për Klodin. Dëshiron të kërkoj falje për fëmijërinë e mohuar. Dëshiron që sot, Hirusha e saj të bëhet princesh. Dhe dua të falenderoj shumë. Sepse, i përbu, i të bërë një sakrifis shumë të madhe. Shiko pak se kush ka ardhur për ty. Ti ke arritur shumë në jetën tënde. Më shikon mua ku jam unë.